Jemi te dialogu 2 I going to. What are you going to do for the New Year's Eve? Çfarë do bësh për natën e vitit të ri? Në natën e vitit të ri. Kemi përdorur going to sepse është një planifikim I rëndësishëm, një herë në vit ndodh. Pra, mund të përdorim me present continuous për një person që nuk është e pret me padurim. New Year's Eve, New Year gjithmonë do shkojë me të madhe. Apostrofësia është pronësi, pra nata e vitit të ri, eve shkurt për evening, nata e vitit të ri. Gjithmonë me shkronjë të madhe. Are you going anywhere? Do shkosh gjikundi? Kjo është fjallia e dytë dhe e zbuten pak sa tonet, pa zbret nga going to në present continuous. Are going. Anywhere, gjikundi. Where është ku? Any, kemi thënë që përdoret për para emrave në numër shumës ose emrat e panumërueshëm. Tani, anywhere, gjikundi, do një vend kudo që të jetë. Nëse do të ishte everywhere, nuk do kishte kuptimin në rastin konkret, sepse every është çdo gjithçka. Everywhere do të thotë kudo, pra I bie që ti udhton në të gjitha vendet njëkohësisht, ndërsa anywhere ke shumë alternativa, po do zgjedhësh njërin prej tyre. Yes, I'm gonna go to London. Pra, në momentin që keni gonna, ju keni thënë dhe to. Pra, nuk ka I'm gonna to go, sepse pjesëza to gjendet brenda fjalës gonna. Pra, I'm gonna go to London, do shkoj në Londër. Tuja, për të treguar drejtim, dhe në shqiptim, London. Pra, A dhe E, dy zanoret, pra, nuk ka O në shqiptim. Wow, who are you going with? Me kë do shkosh? Pra, kur shpresoni me të cilën do shkosh. With në fund, with my family. We hope we're going to have a nice time. Pra vazhdon me going to personi për të treguar që është I entuziazmuar. Shpresojmë që t'ja kalojmë shumë mirë. E kemi marrë tek niveli 1, have a nice time, have a great time, have a good time. Në vend të nice mund të ishte great, shumë e zakonshme, a good time, ja kaloj mirë. Të kesh një kohë të mirë fjalë për fjalë. How long, forma standarde për sa kohë. How long are you going to be away? Për sa kohë do jesh larg? Unë e shikoj si të rëndësishme sepse mezi pres që të kthehesh. Pra nuk rrit të largteje sipas kontekstit që është këtu. Pra how long are you going to be away? Për sa kohë do jesh larg? We're going, do jeni larg, se është për gjithë familjen. We're going to be away for only 5 days actually. Pra me going to do jemi larguar për vetëm 5 ditë në fakt. Pra actually është përfaqësisht një gjë me really, ndërsa in fact do ishte për çështje shumë serioze, për gjëra tingëllon deri diku do përdoret për situata serioze dhe deri diku dhe zyrtare. Pra actually është më informale, më e përditshme në fakt. Asnjëherë nuk të përkthehet aktualisht. Ky është gabimi që bëjnë nxënësit, pa shikojnë si actually dhe diku është fiksuar që është me përkthimin aktualisht, nuk e ka asnjëherë përkthimin aktualisht. Për aktualisht do thoni currently, presently. Actually është vetëm në fakt. I'll miss you. Vendimi marr në çast me will sepse nuk dia gjë se çfarë do më thoje. Do të më marr malli, miss. E kemi marrë në mos gabojë tek niveli 1. It's only a few days. Tani, thush pak problematika te kjo itsi që kemi në fillim. E kemi marrë it is, është apostrofësia është is. Por, nuk bëhet fjalë ajo është vetëm pak ditë. Për shtatja në shqipe, it në rastin konkret është bëhet fjalë për. Pra sa herë që doni thoni bëhet fjalë për, është nuk të keni asnjëherë gabim nëse nisni fjalin me it's. It's only a few days, bëhet fjalë vetëm për pak ditë. Jo some days, por a few days, është më natyrshëm të thuhet a few se sa some. I'll be back very soon, vendimi marrë në çast se nuk dia gjë që ti do më thoje, do më marr malli. Do të kthehem shumë shpejt, pra I'll be back. Be back, ne kemi marrë come back në mos gaboj, kthehem. Be back, në vend të come është be back, pra përsërisht kthehem. Very soon, shumë shpejt. Fjalë të reja, kemi New Year's Eve, pra nata e vitit të ri. Do shkruhet me shkronjë të madhe, thamë. Shkurtimi evening themi eve, as gjikundi në fjalit mohore është anywhere ose anywhere, ndërsa diku, si që kishim fjali pyetse këtu në dialog, është pra me përkthimin diku. Në fjali mohore është as gjikundi. Larg, away, në fakt, actually, ose in fact.